U rikthyem kështu në studio në programit të mëngjesit, do vazhdojmë bisedën e parë në studio e do të flasim për Muzeu i Marrëdhënieve të Thyera në Kosovë, një iniciativë e re nga disa të rinj. Studio për të biseduar më shumë për idenë dhe shumë detaje rreth këtij muzeu, në studio kam Djeza Saliu dhe Rezoar Tajahiu. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mëngjesi, faleminderit për ftesën. Kur po tham Muzeu i Marrëdhënieve të Thyera në Kosovë, është për herë të parë, po trego se nga erdhi ideja dhe çka saktësisht kuptojmë këtë muze. Ideja e parë, dëmë thonë, ka ardhë prej një qifte nga Zagrebe, dëtë artist. Kam përfundu lidin e ty në mas 4 viteve edhe kam bisedu, dëmë thonë, e kam gëzderu si ide për hajgare, dëmë thonë, qysh munden me i marë gjitha gjithsende që ja kanë dëru një tjetre, dëmë thonë, se cili që e ka një historinë vete, edhe me i marë krejt atë objekte dhe me i vendosë në një shtëpi, me i ekspozu ato. Pas një kohë, dhe më thonë në 2006-ën, kjo është bërë vetëm realitet, dhe më thonë e kanë hapë këtë shtëpi ku i kanë ekspozuar gjitha këto gjësende, me ndihmën e shokve dhe shoqeve tyre, ku cilët edhe ata kanë dhuru objekte prej lidhjeve të tyre që i kanë pas, e kanë fillu këtë koleksion. Qëllimi, dhe më thonë, ka qenë për me i mbledh këto objekte, me i ekspozu edhe me i lidh njerës me njën i tjetërën, dhe më thonë, në bazë të historive të ndryshme që kam pas njerës, dhe më thonë, me partner të tyre, ose me familjartë, ose me shoke shoqe. Ky muze ka qenë, dhe më thonë, fillimisht është hapë në Zagreb, ku është muzeu permanent, ma ndej është hapë edhe në Los Angeles, edhe aty, dhe më thonë, këto dy muze janë permanent, është hapë ma ndej në Argentinë, në Bosnë, edhe Hercegovinë, në Sloveni, në Serbi, edhe së fund me po e sillim edhe në Prishtinë, në Kosovë. Po, nga ko ardhë ideja me sillim në Kosovë këtë muze, është një iniciativë nga disa të rinjë. Mirë po, a e keni pas problem, ndoshta me marrë krejt idejen, me sjellë në Kosovë, me organizu në Kosovë, ndoshta si është prit kjo ide që njerës të historit e tyre mi publiku me një muze, qoftë ndoshta dhe detajet që ju kam betë nga lidhjet më herët ose diqka tjetër? Ideja ka ardhë, dëmë thonë, dy prej vullnetareve të grupit tonë, kanë qenë në një vizit në Zagreb, edhe dëmë thonë rasisht kanë shku në këtë muze edhe i ka pëlqy shumë edhe kanë thonë që kanë nëse dëmë thonë e këshëm pru edhe në Kosovë se është një send i ri, një send shumë atraktiv që ndështë ta këshëm i pëlqy shumë tjerve. Ma ndi jemi bo një grup prej 7 personave vullnetar, shumica jemi dëmë thonë në studime dhe të diplomu edhe jemi mblidh edhe kemi fillu kontaktin me muzeu në Zagreb pasi që ati është muzeu permanent, në qëshor të vitit kalium. Ata e kanë mirë pritë shumë këtë idinë tonë edhe dëmë thonë e kanë po që po kemi shumë qef me bon një gjëtë tilë edhe nga kanë dimu shumë, dëmë thonë nga kanë përkra. Dëmë thonë, krejtë kjo është duke u realizu vetëm, mi jemi të punu shumë intenzivisht për me realizu këtë projekt në mënyrë sa matë sukseshme. Po mendojmë që ka me pas interesim shumë, dëmë thonë, është aplikimi vetëm edhe është hapë për storjet me i pru se cilje, mundën me kontribu, është një send shumë interesant ku njerës mundën me pas shumë sendet të reja, dëmë thonë. Kur flasim për diqka të reja dhe diqka që po vjen për herë të parë në Kosovë, sa këni pas për krajën ndoshta, qofte dhe nga tjertë, jashtë vullnetarëve që e një bo për me bo këtë iniciativë? Ok, para se me shku të edhe pjesa për krajës, vlenë me cekës që na kemi fillu me i marë storjet, kemi fillu me i marë gjësendit për njerëzve. Ka ma shumë informata në Facebook edhe në Instagram, është Brokenships Kosovo, si në Instagram, si në Facebook, po nëse do një me shku pas lash në Facebook, veç shko një Museum of Broken Relationships Kosovo, aty mundin e me i gjetë krejt informatat, mundin e me i gjetë edhe linkun për aplikim, do me thonë aplikimi për me donu storje bëhet direkt prej website-i të muzeut që është në Zagreb, vetëm se duhet, donator duhet me e majt, me e pas të sigurt, që lokacionin e zgjedhin Prishti në Kosovë, pasi që janë edhe muzeet tjera ku janë kështu mbajt, ose ku po fillojnë aplikimet momentalisht. Sa ka pas aplikime për këtë kohë dhe do të thotë gjitha historit do të shfaqen anonim? Të gjitha historit janë anonim. Do me thonë nëse aplikon aty, ki formën aplikimit, shkojnë informatat e tua personale, emri mbi emri, e-maila, numri, edhe në fundë shkruan storje, edhe qëfar lidhje kiti me gjësandit që keme pru në muze. Nuk do me thonë me qenë lidhje me të dashurin të dashur, mundet me qenë me tafërn të familjes, shoqë, shokë, qka do qoftë një lidhje që është prish ma herët.
Kjo form, e cila vjen në email pas aplikimit, duhet me nënshkru edhe me upru në AUK bashkë me gjesandin. Pse duhet me nënshkru? Për shkak që kjo form është si lloj kontrate mes neve dhe të donusit që po na lejon me publiku gjesandin edhe storin e vet. Storit kanë me qenë anonime, të gjitha nuk kam e ditë kush çka ka shkru. Jemi është një numër i vogël i stafit që i marr këto informatat, po gjithçka ka me qenë konfidenciale, nuk ka me dalë kur gjë, kështu që është mundem lirësht me thonë që është send shumë i sigurt. Çka ndodh ma storjeve? Storjet që mblidhe në muze, kanë me umblidhe dhe kanë u dërgu në muzeu në Zagreb. Do me thonë, nuk janë të këthyshme. Mblidhe në masi që të përfundan muzeu, mblidhe në qonë në Zagreb. Afati për aplikim është deri 6 prill, kurse muzeu ka mu majt për 3 maj deri në 3 qëshor. Do me thonë, njerës kanë me qenë dispozicion për një muj, me i pa storjet, me i pa gjësënd, me i pa qka kemi bona për gati që 2 vjetë me prej fillimit. Sa i përket ndimave, kjo punë është punë vullnetare, gjithsej. Neve normalisht që na duhet ndima, deri tash kemi diçka, po e kishim bo edhe në shtathire ku kush do që është, në qoftë biznes, qoftë persona, që vullnetarisht dojnë me ndimu, na jemi shumë, janë shumë të mirësardhën për me na ndimu, mundën me kontaktu në e-mail, në Facebook, mundën me na gjithë ka në rrjetet sociale. Po, sigurisht tash keni fillu pak a shumë edhe me për cilë këtë punën e aplikimit, për dëri sa kanë betë jo dhe shumë ditë. Tregoni se sa ka qenë interesimin, ndosha sa ka pas aplikime deri tani. Po mbahet për hetë parë dhe sigurisht njerëzit edhe mojnë me nguru për me ndohë historinë me juve apo me dhe me diko tjetër. Pavarësisht që është shumë anonim. Po, fillim e shte kemi pa që ka hezitim, du me thonë se nuk është diçka që ndështë ajtë përshatë dhe shumë kulturës tonë nuk është që kanë dëshirë gjithë me tregu një histori të tyne, qka dhe që kanë dhëllë njëtën e tyne, po pasi që e kemi shprej edhe në rrete sociale dhe gjithë ka ku kemi qenë në intervista, kemi tregu që historit e tyne kanë me qenë tërsisht anonime, dhe më thonë, kërkush nuk ka me ditë se, dhe më thonë, e kujtë është ajo histori. Kemi po që njerës të kanë fillu me apliku ma shumë, po du me të cikë diqka shumë të rëndësishme që edhe nëse aplikojnë, dhe më thonë, nuk konsiderohet si e përfundu me ajo aplikacion nëse nuk e bin objektin edhe formën e nënshkrume në AUK. Kemi marrë edhe disa objekte edhe përshpresojmë që ka me pas interesim edhe shumë ma shumë këto zetë në vazhdem. Maksimume që na e kemi lejmë pri muzeut është dikond deri në 70 objekte, minimumi është 50. Do me thonë nuk ka me pas ma pak se 50, por nuk ka me pas ma shumë se 70. Në këto të gjitha gjysandet përfshien edhe gjysandet që bin donust prej Kosovës, po kemi me pru edhe storje prej vendeve tjera. Mi dhonë audiencës që kanë me vizitu muzeun, mi dhonë i mundësime po a qka ka edhe jashtë Kosovës, po gjithashtu edhe Kosovës. A i keni vendosë se storje nga cilat vende do të sjellin Kosovë dhe me i po? Po, mas shumë tip, mi jemi të mendu prej muzeut në Zagreb, po tash po shpesojnë që kemi me pas storje pak ma shumë prej Kosovës, shkako që të e marë parasysh që është muzeu i parë internacionale dhe me pa që është njështë po reagojnë edhe kish me qenë ma mi nëse kish pas storje prej Kosovës. Qëfar detaje njerëzit mojnë me siel, qëfar gjesan dhe mojnë me siel, mundet me qenë thjeshtë edhe historia atyre ndoshta e paracitur me një letër apo me një ditar të themi ashtu, apo ndoshta duhet këtë edhe ndo një kujtem prej atyre? Në fakt, ajo është qëllime me pas një kujtem prej asoj, nëse për shambull unë e kam një objekti cili po ma kujton, mu një lidhje të prishon edhe du me dhuru atë objekt, unë e qoj në muze, ajo objekt mundet me qenë. Qoftë syza, qoftë në gjam, gotë, ose qoftë letër, fotografi, qka do qoftë nëse e ka një kujtem, nuk ka rëndësi qëfar objekte është, më rëndësi është qka është storja mbrapa gjësendit edhe që është ti lidhesh me atë gjësend. Po, e kur flasim për historinë, mandej, tek aj detaj, tek gjësendit, për shambull qoftë që është e theti syza, apo gotë, apo diqka tjetër, ka me qenë historia e publikume e shkru me dikona, apo që shkan me mujtë me unjoftu gjithë publiku që vinë me vizitu për historinë ati qiftit theme, apo ndësha dhe shoqe që e tha që nuk do të thot vetëm një lidhje. Po, në muzeun në Zagreb, edhe në gjithë muzeut tjirë ku është, dhe me thonë, kjo,
objektet janë të ekspozume në pedestale, të më thonë edhe në muri afër aty është ngjitur historia. Ne po planifikojmë që historia me qene e shënume të më thonë në dy gjuhë. I rekomandojmë gjithë persona që cilët e konsiderojnë me e prunë një storje tyne, me shënu në gjuhën cilën atyne i përshtatet më së shumët edhe në cilën ata munden me u shprej, të më thonë, mi shprejt ato emocionet apo kujtimet në mënyrën më të mirë. Pastaj ato kanë me u përkthy në gjuhën përkatëse. Këto të më thonë gjitha kanë me u ekspozu qyshe të thashe dhe maherët në mur, edhe gjithë persona që vinë në muze e shohen objektin, edhe historin pas ati objektin, të më thonë qka është lidh me atë objekt, cilën e kanë dhuru persona. A e keni mendu ndoshta që qëfar do të ndodhë pas qëshorit që e tha që do të mbyllet kjo? A e keni mendu qëfar do të ndodhë, do të hapet përsëri vitin tjetër, apo ndoshta do të kemë mundësi përsëri publiku më drejtu të kjo si vullnetar, ndoshta për ndonjë tjetër hapje të këti muzeut përsëri, apo ndoshta do të mbyllet më këtë? Me lini kemi që me bu muzeun për një muj, jo për ma shumë, dhe me thonë për i tre maj deri në tre qëshorë, po pavarësisht asaj, na mendojmë që kjo është një nisje shumë e mirë, është një hap shumë i mirë drejt me edhe ndoshta dhe mi motivu të ri tjerë për me pru diçka tilë në Kosovë, qofë muze, qofë diçka tjetër kulturore, po me qenë diçka që është të ndodhë për herën e parë. Na shpresojmë që ka me ndodhë diçka e tilë në vitet e ardhshme, po shpresoj që kemi me pasë sukses edhe ndoshta dhe mundemi motivu tjetë për me marë kësi lojicën iniciativa. Edhe unë po shpresoj që keni me pasë sukses edhe për i falendroj shumë për këto detaje që i ndajtët, po shpresoj që shumë shpejt kemi me ardhë me pasë edhe na përsofer me edhe me pasë ndoshta dhe interesimin për diçka shumë të re edhe që vjen për herë të parë në vendin tonë. Pse jo tjetë një shtysë që iniciativat tila me vazhdu edhe me pru, pse jo vullnetarë si jo. Faleminderit edhe juve, shumë ju mirëpresim kur të hapet muzeu. Ishim me bisedën në studio, biseduam më shumë për muzeun e marrëdhënieve të thyera në Kosovë që do të hapet së shpejti, po ashtu keni mundësi të aplikimit deri në prill, deri në 6 prill, dhe pse jo mund të ndoani edhe ju gjitha historitë ndryshme nga ndarjet qoftë të lidhjeve apo ndoshta prishjet marrëdhënieve shoqërore dhe shumë çka tjetër. Ju vazhdoni që ndroni me ne me një tjetër material dhe kthehemi përsëri në studio me biseda dhe materiale tjera të përgatitura për sot nga ekipa e mëngjesit.